Zyrtarët policor të sektorit për punë të mbrendshme të TOF, Departamenti i Sigurisë së Qarkullimit Rrugor Gostivar, gjatë vitit të kaluar 2020 në zonën e gjerë të Gostivarit kanë zbuluar dhe sanksionuar ligjërisht 3.542 lojet të ndryshme të paregullësive të trafikut gjegjesirës shkelje, ose gati 6.000 më pak krasuar me vitim para prakët 2019. -20. Duke vepruar në përputhje me ligjin për sigurinë e trafikut rrugor dhe ligjin për automjete, për shkak të parregullësive të identifikuara nga trafiku, janë përjashtuar 706 automjete. Shumica e automjeteve të përjashtuara apo 405 prej tyre kanë qenë me regjistrim të skaduar deri në 30 ditë. Është konstatuar se 286 automjete kanë qenë teknikisht të parregullta, kryesisht parregullsi në frena. 12 automjete kanë qenë me ngarkes të pasigurt dhe në tre raste automjetet kanë qenë me mbi ngarkes. Vitin e kaluar gjithashtu edhe 663 shofer janë përjashtuar nga trafiku, 485 kanë drejtuar automjetet e tyre pa pasur patent shoferi. 16 vozitës kanë qenë me kategori të papërshtatshme të patent shoferit, 8 persona kanë drejtuar gjatë masës mbrojtëse ndales, 76 shofer fillestar, 52 që po drejtonin makinat në ndikimin alkoholit dhe 24 nuk kanë përdorur helmetën mbrojtëse në kokë gjatë drejtimi të motocikletave, bëjnë të ditur kështu nga policia. Nga kjo nivel theksojnë se shkeljet e zbuluarat të trafikut në periudhën në fjal janë sankcionuar me parashtresa adekuate.